Surpriza më e mirë për ditëlindje, arriti direkt prej Zvicrës. Learta zbulon se kush ja gëzoi kaq shumë zemrën. Learta është një ndër nusët më të famshme të estradës sonë. Ajo është reja e këngëtares e njohur, shyhrit e Behlulit. Learta është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Ajo sot po e feston ditëlindjen e 29, ndërsa ka marrë urimet e shumta nga familjarët e saj. E për ditëlindjen e saj, janë mbledhur e gjithë familja Behluli dhe Jakupi, ndërsa befasia më e madhe e saj ka qenë ardhja e prindreve të saj nga Zvicra. Surpriza më e mirë për ditëlindjen arriti direkt prej Zvicrës, ka qenë për shkrimi që Learta i ka bërë fotografisë së bashku me dy prindrit e saj që sapo kanë arritur nga Zvicra në Kosovë. Learta mbrëm ka festuar ditëlindjen e 29. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.